sqaruat në fakt ku ndërhyn, ku dëgjohet mesazhi dhe gjitha. Ndërkohë që kisha ka ngritur shpesh shqetësimin për shpopullimin dhe emigracionin. A merren parasysh këto thirrje nga ana e kishës pikërisht nga politika? Ndoshta është një zë në shkretir, ndoshta, por prap ky zë është. Sepse duhet jetë ky zë. E para njerë për të dëgjuar, e dyta është një lloj gjykimi, sepse kjo botë, pavarësisht duam as duam, ne ka një menaxher i padukshëm, që është Zoti, se po mos ishte Zoti, kjo botë do ishte prishur shumë herë nga kapriçot njerëzore, nga interesat lakmit njerëzore, nga marrëzit njerëzore, siç edhe shikojmë edhe sot, që njerëzit me pushtet kujtojnë se janë Zoti dhe duan të bëjnë në politikën globale, sikur njerëzit janë shifra, nuk janë një individ, mund të zhduki një qytetërim, mund të ngrej një pushtet. Do me thënë, njeriu ka përcen kufit, sepse njeriu ka brenda vetes një lloj ego që të matet me Zotin. Dhe kur ai ka pushtet, ekonomi, fuqi, ushtarak e gjitha, i duket vetes sikur është një Zot. Por në të vërtetë është një njeri. Dhe Zoti e menaxhon. Kur kalohen tepër gardet, Zoti ndryn brenda historisë. Por na lë dhe të lirë, sepse jemi qenie të krijuar sipas ikonës Perëndis që kemi atributin e lirisë, ndryshe nuk do ishim qenie njerëzore. Kështu që kisha flet dhe patjetër që ka dhe njerëz që dëgjojnë. Por ata që nuk dëgjojnë, ata kanë përgjegjësinë e tyre, kanë gjyqin e tyre. Ne besojmë se një ditë çdo kush prej nesh do dalë një gjyq përpara Zotit. Siç ka një gjyq toksor, kur një njeri bën diçka, edhe pse mund ta fshejë, do vi një moment që ajo do dali dhe do përballet me drejtsinë, por pavarësisht se drejtësia këtu mund të jetë e korruptuar, por drejtësia hyjnore nuk është e korruptuar. Kështu që kjo quhet frika e Perëndis. Dhe njeriu që të jetë njeri, duhet të ketë frikë Perëndie. Është një shprehje biblike, frika e Perëndis është fillimi i diturisë. Pra një njeri që ka frikë Perëndie, çdo thot frikë Perëndie, jo se Perëndia është një, si them, një zot i ashpër që të godet. Perëndia është kudo që të shikon, të dëgjon, të gjykon dhe të shpërblen. Është si për teje, është dhe brenda teje. Prandaj, kur e ke këtë koncept, nuk e nevojë shumë për ligj, nuk e nevojë shumë për tutela, sepse ke ligjin moral. Dhe lumataj që e kanë, sidomos pushtetarët do ta kenë këtë, sepse ata kanë përgjegjësi për veprimet e tyre. Prandaj, kur zgjedhim pushtetarët, do t'i zgjedhim që të kenë frikë Perëndie. I kemi zgjedhur ne.